Ministri Dimitar Kovacevski së bashku me kabinetin prezentoi të arriturat në 100 ditët e para të pushtetit, duke e përshkruar këtë 100 ditër si qeverisje të vështirë në kohë të krizës. Kovacevski tha se sfida kryesore ka qenë zbutja e shokut nga rritja e çmimeve, ndërsa u zotua se edhe në të ardhmen, prioritet mbetet ruajtja e standardit jetësor të qytetarve. Edhe përkundër refuzimit të kryeministrit Kovacevski për një takim liderësh për të akordimin e mbajtjes së zgjedhjeve, KVMRO DPM-ja shprehen të gatshëm të negocojnë me ish-kryetarin dhe nënkryetarin e LSDM-s Zoran Zaevin dhe Ratmila Shekerinskën. Kundër zgjedhjeve është edhe BDI-ja. Sipas zëvendës kryeministrit Grubi, zgjedhjet e parakoshme parlamentare mund të mbahen në prill të vitit 2024 së bashku me zgjedhjet presidenciale. Kryetari i Sashkut, Jakim Nedelkov, theksoi se greva në arsim do të vazhdoj, por si që potencoj, për momentin është në pezullim me kërkesë të Ministrisë Arsimit. Sqerimi Nedelkovit vjen pas protestës së disa antarve të sindikatës, të cilët ishin kundër pezullimit të grevës, e një ditë pas pezullimit të grevës, jo të gjithë nxënësit i rikthyen mësimet. Disa sulme erore ruse e goditën kryeqytetin Ukrainas të enten, derisa sekretari përgjithshëm i Organizatës së Kombeve të Bashkuara, Antonio Guterres, e vizitoi Kievin për të takuar presidentin Volodymyr Zelensky. Në një fjalim natën vonë, Zelensky e dënon sulmin, duke thënë se ky fakt tregon shumë për qëndrimin e vërtet të Rusisë ndaj institucioneve globale. Të nderuar shikues, përshëndetje, po nisim këtë edicionin e lajmeve. E gjithë qeveria në skenë, kështu u organizua forumi i sotëm për arritjen e kabinetit të kryeministrit Dimitar Kovacevski në 100 ditët e para të pushtetit. Nëse për kryeministrin sfida kryesore ka qenë zbutja e shokut nga rritja e çmimeve, për shefin e diplomacisë tema kryesore në këtë muaj ka qenë negociatat me Bullgarinë. Në 100 ditët e qeverisë së tij, kryeministri Kovacevski thotë se janë marrë vendime të vështira. Sigurisht që nuk shpresonin, por rrethanat i sollën në krye të qeverisë gjatë krizës më të madhe ushtarake dhe ekonomike në kontinentin e Europës, dhe për këtë arsye kryeministri Dimitar Kovacevski si arritje të para i vuri në dukje masat për zbutjen e pasojave dhe mbrojtjen e buxhetit të qytetarëve. 100 dena rabota nova vlada. Për 100 ditë kemi marrë vendime të vështira, parimore dhe para së gjitha shtetërore, me të cilët i mbrojmë qytetarët standardin dhe të hyrat e tyre. Me 26 masa antikrise kemi parandaluar goditjen nga rritja e madhe e çmimeve në kushtet e çmimeve më të larta historikisht të ushqimit dhe burimeve energjetike. Me uljen e TVSH-s kemi çmimin më të ulët të naftës dhe derivateve të naftës në rajon. Sipas ministrit të punëve të jashtme, tjetër temë ka dominuar në 3 muajt e parë të kabinetit qeveritar, negociatat me Bullgarinë për zgjidhjen e të cilëve tani është momenti më i përshtatshëm. Ajo që i kemi tani është zgjidhja më e mirë e mundshme për të dyja palët, por hapësira e mundësive është e vogël dhe do të mbyllet për disa javë. Qëndrimi im është se pas mbylljes së kësaj hapësire do të ketë shumë pak kapital politik dhe energji, kushdo qoftë i përkushtohet kësaj çështje, ashtu siç përkushtohemi tani. Nevoja për integrim më të madh të Ballkanit me pjesën tjetër të Evropës në kushtet të krizës ushtarake imponoi edhe agjendën e mbrojtjes së Maqedonisë së Veriut. Krizat e këtila, posaçërisht kriza ushtarake në Ukrainë me reflektime që ka në rajon, tregojnë se nuk mund të kemi Evropë stabile në qovë se nuk kemi Balkan perëndimor stabil. Sjellja jonë në NATO tregon se jemi aleat kredibil, dërsa me këtë edhe më shumë rritet nevoja që sa më shpejti fillojmë negociatat me Bashkimin Evropian dhe të bëhemi vend antar. Si që tha në këto forum, fokusi do tjetë zhvillimi ekonomik i vendit dhe mbështetja financiare për anvisrit. Kryetari i Sashkut, Jakim Nedelkov, thekson se greva në arsim do të vazhdoj, por si që potencon, për momentin është në pezullim me kërkesë të Ministrisë së Arsimit. Sqarimi Nedelkovit vjen pas protestës së disa antarëve të sindikatës të cilët ishin kundër pezullimit të grevës, por një ditë pas pezullimit të grevës, jo të gjithë nxënësit janë kthyer në mësim.
Nga 5 deri në 10 nxënës në klasë, kështu ishte në pothuajse të gjithë shkollat e vendit një ditë pas spezullimit të grevës. Rikthimi i nxënësve dhe procesi arsimor pritet që të normalizohet nga dita e martë. Drejtori i shkollës së mesme në Cvetan Dimo Visar Durak thosë se të gjithë profesorët kanë qenë në vendin e punës, por se klasat pjesërisht kanë qenë të mbushura me nxënës. Po mund një pjesë që mos të jenë të informuar, edhe pse në mbrëmje të gjithë kujdestarët i kanë informuar. I kanë informu në zënsit, po besojmë që prej të martës besojmë që do të kthehet në normalitet. E për të arsyetuar pezullimin e grevës, kryetari i sindikatës Jakim Nedelkov kërkuin nga avokatët dhe juristët e kësaj sindikate që ta sqarojnë ligjin. I gjithë opinioni dhe arsimtarët të cilët dyshojnë në vendimet tona, avokatët do t'japin sqarimin e tyre që t'i bindin ata se gjithçka shkon sipas ligjit. Avokatja e Sashkut të bëri thirrje antarëve të mos bien prej provokimeve dhe spineve të partive politike. Strajkot ne prekinët. Greva nuk është ndërprer, por është pezulluar në kohë zgjatje prej 10 ditësh, afat që është i paraparë në nenin 18, alinea 2 në procedurën për zgjidhje në mënyrë pasore të kontestit kolektiv. Ministria për Punë dhe Politikë Sociale ka emëruar ndërmjetësues i cili do të flasë me të dyja palët e prekura, në këtë rast me përfaqësues të Ministrisë së Arsimit dhe përfaqësues të Sashkut. Vendimi i Sindikatës Arsimit për të pezulluar grevën në përshkolla ka shkaktuar polemika në mesin e disa grevistëve, të cilët jenë në shenjë revolte, umblodhën para selisë të sindikatës së arsimit, për të shprehur pakënaqësinë me vendimin e marrë. Për këtë gjestë, Nedelkov u bëri thirrje që mos të bien prej provokimeve dhe spinave. Ndyshe prej sot fillojnë bisedimet mes përfaqësuesve të Sashkut dhe Ministrisë së Arsimit, të cilët do të gjejnë një zgjidhje për tej kalimin e problemit. Lidhja sindikale e Maqedonisë i ftoi të gjithë punëtorët, sindikatat dhe organizatat jo qeveritare që të marrin pjesë në protestën që do të mbahet me 1 maj, përmes së cilës do të kërkohet rritje lineare e pagave. Lidhja sindikatave të Maqedonisë u ka bërë thirrje punëtorëve për protest masive në ditën ndërkombëtare të punës 1 maj për të kërkuar rritje të pagave dhe të drejtat e tjera. Kryetari i LSM-s Darko Dimovski theksoi se qëndrojnë në kërkesën e tyre për rritje lineare të pagave prej 2806 denar dhe se kjo rritje, pas rritjes së pagës minimale, duhet të jetë shenjë në solidarizimi. Ai tha se janë kundër rritjes së pagave me përqindje sepse përqindja për disa punëtorë do të thotë më pak e për disa sa më shumë. Zatoave po vykam site. Ju bëj thirrje të gjithve, tekstualisht të gjithë punëtorëve, tekstualisht gjithë sindikatave, të gjithë organizatave jo qeveritare, të na bashkangjiten më 1 maj, të tregojmë solidaritetin, të tregojmë dinjitetin e punëtorit dhe të luftojmë për atë që kërkojmë. Dimovski po ashtu tha se nuk heqin dorë për kërkesën e tyre për pagesë të regresit për pushim vjetor edhe për sektorin publik. Ne sot kazhuam od nashe to baranje regres za vojavni sektor. Nuk heqim dorë nga kërkesa jonë regres për sektorin publik, sepse edhim atë të drejtë e gëzojmë punëtorët e sektorit privat dhe vlerësojmë se këtë diskriminim është të bërë që nga të viti 2008. Erdi dita që duhet të jepet fundi. Të përfshim atë të drejtë, përkatësisht të kthejmë atë të drejtë në marrëveshjen e përgjithshme kolektive, si për sektorin publik, ashtu edhe për atë privat. Në lidhje me zhvillimet e fundit në Sashk, Dimovski u ka ofruar mbështetje të parezerv juridike të gjithë të punësuarve në arsim, duke u bërë thirrje që të drejtohen për të shqyrtuar se në çfarë baze është pezulluar greva. VMRO DPMR nuk ka ndërmend të tërhiqet nga kërkesa për zgjedhje të parakoshme parlamentare. Një ditë pas refuzimit të kryeministrit Kovacevski për takim liderësh për temën e mbajtjes së zgjedhjeve, nga VMRO DPMR-ja tha se janë të gatshëm që këtë temë ta negocojnë me ish kryetarin e LSDM-s Zoran Zaevin. VMRO DPMR-ja njoftoi se nëse kryeministri Dimitar Kovacevski nuk është i gatshëm ta pranojë ofertën e liderit Kristian Mickovski për një takim ku do të dakordohet data për zgjedhjet e parakoshme parlamentare, kjo parti është e gatshme të negociojë me ish-kryetarin dhe nëm-kryetarin e LSDM-s Zoran Zaevin dhe Radmila Shqeqërinskën. Kovacevski let mendojt mirë deri ma 10 maj dhe të prononcojt për ofertën, kurse ndërkohë let i konsultoj organet e partis ose të paktën mentorët e ti politik në LSDM.
Nëse Kovacevski nuk është i gatshëm ta pranoj ofertën e VMRO DPMNE-s, jemi të gatshëm të bisedojmë me secilin në LSDM që miraton vendime, pa marrë parasysh nëse është Zaevi apo Sheqerinska. Mickovski dje i propozoi kryeministrit Kovacevski një takim publik, ku do të dakordohej data e zgjedhjeve të jashtëzakonshme parlamentare. Mickovski tha se përgjigjet pret deri më 10 maj. Nëse s'ka përgjigje, paralajmëroi se do të ndërmerren hapa serioz. Kryeministri u kundërpërgjigj se s'ka nevojë për takime për zgjedhje dhe se vendit nuk i duhen zgjedhje të parakoshme. Ai bëri thirrje për veprime përgjegjësi të partive politike, duke shtuar se nuk pranon shantazhe. Edhe Bashkimi Demokratik për Integrim është kundër mbajtjes së zgjedhjeve të parakoshme. Sipas zëvendës kryeministrit Artan Grubit, zgjedhjet e parakoshme ju duan vetëm agendave destabilizuese të rajonit. Partneri i koalicionit qeverisës BDI-a mbështet zgjedhjet e parakoshme parlamentare, por jo këtë vit, por në prill të vitit 2024, me qëllim që ata të mbahen së bashku me zgjedhjet e rregulla presidenciale. Kështu ka deklaruar zëvendës kryeministri i parë Artan Grubi në forumin me rastin e 100 ditëshit të qeverisë. Bashkimi Demokratik për Integrim, si pjesëmarrës në këtë koalicion, konsideron që zgjedhjet e parakoshme parlamentare mund të mbahen në prill të vitit 2024 bashkë me zgjedhjet prezidenciale. Bashkimi Demokratik për Integrim si pjesë e këtij koalicioni e përkra fuqishëm shumicën parlamentare, koalicionin qeverisës dhe jemi këtu për të realizuar këto projekte. Sipas grupit, zgjedhjet e parakoshme u duhen vetëm agendave destabilizuese të rajonit. Qytetarëve nuk ju duhet paparashikueshmëri, qytetarëve nuk ju duhen avantura të zgjedhjeve, sepse ato ju duhen vetëm agendave destabilizuese të rajonit, të cilat i bën dikush tjetër, siç fola edhe në fillim, po ju duhet një qeveri e përgjithshme, sociale, e cila dëgjon qytetarin dhe i realizon këto projekte. Zgjedhjet e fundit parlamentare u mbajtën më 15 korrik 2020 dhe një qëndrim i këtij i BDI-s praktikisht do të thotë se ata mbështesin që zgjedhjet parlamentare të mbahen vetëm disa muaj para terminit të rregullt. Gjykata Supreme ka hedhur poshtë kërkesën e ish kryeministrit Nikola Gruevski për shqyrtim të jashtëzakonshëm të akt gjykimit për lëndën dhuna në qendër. Sipas Supremës, kërkesa ka qenë pa bazë, pasi është dorëzuar nga një person i pa autorizuar. Gjykata Supreme ka hedhur poshtë kërkesën e ish kryeministrit Nikola Gruevski për shqyrtim të jashtëzakonshëm të akt gjykimit për lëndën dhuna në qendër. Kërkesa refuzohet si e pabazë, pasi që siç njoftojnë nga atje, është dorëzuar nga një person i paautorizuar. Nga atje shqerojnë se avokati, i cili është caktuar Gruevski sipas detyrës zyrtare, ka pasur të drejtë ta përfaqësojë atë vetëm deri në plot fuqishmërinë e akt gjykimit. Gjykata Supreme ka konstatuar se është dorëzuar kërkesë për shqyrtim të jashtëzakonshëm të akt gjykimit përfundimtar. Është dorëzuar nga një person i pa autorizuar, sepse mbrojtësi sipas detyrës zyrtare është i autorizuar që në favor të të pandehurit t'i marrë të gjitha veprimet që ai mund t'i ndërmarrë deri në marrjen e formës së prerë të akt gjykimit. Kërkesën tani më të refuzuar e ka parashtruar avokati Petar Timovski, i cili ka thënë se në akt gjykimin e shkallës së parë janë bërë shkelje esenciale që sipas tij mund të ndikojnë mbi ligjshmërinë dhe sjelljen e drejtë të akt gjykimit. Me akt gjykimin për këtë rast, përveç dënimit prej një viti e gjysmë në burg për ish kryeministrin Nikola Gruevski, ishin shqiptuar dhe 6 dënime me kusht, mes të cilëve për ish ministrin Milej Anakievski. Lidhur me këtë rast, prokuroria ka theksuar se pas protestave të dhunshme ka qëndruar VMRO dhe PMN-ja, edhe pse në mënyrë fiktive në opinion thuaj se ato i organizon shoqata veritas. Në opinion djej se po protestohet për moslejimin e shembjes të kishës Shën Konstantini dhe Elena në rrugën Macedonia, ndërkohë që për shkak të interesave të biznesit, përmes protestave tentohi të pengohet ndryshimi i planeve detale urbanistike. Maqedonia e Veriut do të ndihmojë në forma të ndryshme Ukrainën, ndërsa nuk përjashtohet mundësia edhe për ndihmë ushtarake, kështu theksoi kryeparlamentari Talat Xhaferi pas kthimit nga Ukraina, ku u takua dhe me presidentin Volodymyr Zelensky.
Ukraina do të merë dimat e lojve të ndryshme nga Maqedonia e Veriut varësisht prej nevojave që më vonë do të përcaktohen, ndërsa nuk përjashtohet mundësia edhe për ndihmë me pajisje ushtarake. Kështu deklaroi kryeparlamentari Talat Xhaferi pas kthimit nga Ukraina, ku kishte takim edhe me presidentin ukrainez Volodymyr Zelensky. Gjithsesi që ajo mbështetje do të jetë në relacion të mundësive të çdo një vendi një për një, qoftë në aspekt financiar, qoftë në aspekt material, mbështetja do të thonë do të jetë konform asaj që janë mundësitë. Kjo përfshin edhe mbështetje do të thonë ushtarake me pajisje konform vendimeve përkatëse të në institucionet dhe organizmat ku bëjmë pjesë, si pjesë. Xhaferi në briefingun me gazetar bëri të ditur se në takimin e mbajtur në Ukrainë aty dhe kryeparlamentarëve të tjerë të pranishëm, u është kërkuar që të sillin rezolutë apo deklaratë ku do të definohen krimet e bëra nga agresioni rus mbi Ukrainën. Duke përshkruar pamje që ka bërë gjatë vizitës në Ukrainë, Xhaferi i veçoi shkatrimet në masë të madhe të vendbanimeve të prekura nga lufta dhe tokat e punuara dhe të mbjella aty ku nuk ishte veprimtari luftarake. Çdo mend që është atmosferë lufte, ajo që le përshkripje pozitive është fakti që qytetarët, si vendbanimet që nuk janë prekura nga lufta, me sjellin e tyre janë drejt për drejt të kyçur, do të thonë, në procesin e mbështetjes asaj që është përpjekja institucioneve përkatëse për daljen nga ajo gjendje. Të gjithë qytetarët të aftë për punë, dhe me thënë, janë të kyçur në proces pune, në gjitha instancat e punës, dhe me thënë, nga bujtësia deri në administratë, dhe me thënë, gjithë janë në vendet pune, aty ku janë të parapamet e ku kanë mundësi të jenë punë. Ata që janë për aspekti luftarake, dhe me thënë, janë të angazhum në institucionet përkatëse dhe në informacionet përkatëse të vendit. Udhimi në Ukrainë nga data 25 deri më 28 prill është realizuar në bazë të ftesës së kryeparlamentarit ukrainez dhe për këtë udhim kryeparlamentari i ka njoftuar kryeministrin dhe presidentin. Ndihmës sekretaria e shtetit për çështje evropiane dhe euroaziatike, Karin Donfrid, është takuar me kryeministrin e Shqipërisë, Edi Rama, dhe kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Enkeleid Alibeyin. Në përfundim të takimeve, Rama dhe Alibeyi kanë zbuluar temat e diskutimeve, ndërsa theksojnë mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për integrimin e Shqipërisë. Ndihmës sekretarja e shtetit për çështjet europiane dhe euroaziatike, Karin Donfrid, preferoi të ecte në këmbë deri te kryeministria për takimin me kryeministrin Rama. Zyrtarja e lartë e Departamentit Amerikan të Shtetit ishte shoqëruar nga zëvendës ndihmës sekretari i shtetit dhe i dërguari i posaçëm për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, dhe nga ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, Yuri Kim. Donfrid zhvilloi një takim prej rreth 90 minutash me kryeministrin Rama. Pas përfundimit të takimit, kreu i qeverisë nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale zbuloi detajet e diskutimeve. Diskutuam gjerësisht për ecurinë pozitive të reformave, forcimin e drejtësisë, investimet strategjike në energji, veton e Bullgarisë ndaj Maqedonisë së Veriut, situatën në rajon, si dhe përmbështetjen e plotë që Shtetet e Bashkuara japin Ballkanit të hapur. Konsiderata të ndihmës sekretares për rolin e Shqipërisë në Këshillin e Sigurimit dhe në rajonin ton ishin mbreslënëse. Më njëherë pas përfundimit të takimit me kryeministri Rama, Donfrid u takua për më shumë se një orë me kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Enkeleid Alibeyi, i cili shoqërohej nga Gazmend Bardhi dhe Jorida Tabaku. Temat e takimit me zyrtarin e lartë të Departamentit Amerikan të Shtetit i zbuloi vetë Alibeyi. Nuk mund të lija pa diskutuar marrëdhënien e posaçme që Partia Demokratike ka pasur me Shtetet e Bashkuara të Amerikës që në lindjen e saj e në të gjithë trajektoren e veprimtarisë politike të Partisë Demokratike, me kënaqësi vurare dhe pash mbështetjen e madhe të këtë marrëdhënie të posaçme që Shtetet e Bashkuara kanë me Partinë Demokratike. Sigurisht i pare mirë dhe më të situatën në vështirë që ka ndonë Partia Demokratike, por mora mbështetjen e zonjës për dhe profesit dhe Departamentit Shtetit dhe Shtetit Amerikan për mbështetjen e fort për një opozit të fort, të qëndrushme, dhe të integrimit të Europian, një opozite pro-amerikane e cila shef në ardhe.
Ndimë sekretarja e shtetit për çështjet europiane dhe euroaziatike, Karen Donfried, ndodhet në një vizitë zyrtare në Shqipëri në kuadër të turit të takimeve që ajo po zhvillon në shtetet e rajonit të Ballkanit Perëndimor. Deputetët e opozitës në Kosovë vazhdojnë të i bojkotojnë punët në kuvend. Ata kërkojnë formimin e komisionit hetues parlamentar për çështjen e energjisë elektrike. Deputetët e opozitës vazhdojnë të bojkotojnë punët në kuvendin e Kosovës deri në formimin e komisionit hetues parlamentar për çështjen e energjisë elektrike. Opozita nuk mori pjesë as në mbledhjen e kryesisë së kuvendit. Kjo është tema apo çështja e cila ka bërë që opozita edhe sot të mos jetë prezent edhe në mbledhjen e kryesisë së kuvendit. Pa pjesëmarrjen e opozitës, kryesia ka shqyrtuar kërkesën e LVB-s, e cila është e ngjashme apo paralele me kërkesën e opozitës për formimin e komisionit hetimor për vendimarrje në sektorin e energjisë. Megjithatë, kjo është shtyrë për një seancë tjetër me kërkesë të Kusari Lilës. Kërkova në fakt që të shqyrtimin e saj ta shtyjm për një seancë tjetër, në të cilën shpresojmë që të kemi edhe dakordim me partitë e opozitës. Deputetët e opozitës dhe partisë në pushtet nuk po gjejnë gjuhë të përbashkët për formimin e këtij komisioni. Deri atëherë, opozita po vazhdon bojkotimin e votimeve dhe punimeve në kuvend. Blirta Dalloshi Berisha, TVKlan, Prishtinë. Java e 30 e kampionatit në ligën e parë të futbollit vendor do të zhvillohet të shtunën dhe të dielën. Të shtunën zhvillohen dy takime të rëndësishme, si në Shtip ku përballen Bregallnica Shkupi, ashtu edhe në Tetov ku Mejdanin e ndajnë Shkëndija dhe Rabotniçki. Dy takimet fillojnë në orën 17:00. Stadiumi i qytetit në Shtip është një kuqiri ndeshjes ndërmjet Bregallnicës Vendase dhe kampionit të ri ekipit FC Shkupi. Vendasit luftojnë për një pozitë sa më të mirë në mesin e tabelës, ndërsa Çajirasit për dëshmuar se titulli kampion nuk ka ardhur rastësisht. Jemi përgatitur maksimalisht mirë për të shkuar atje dhe për të japë dhënë maksimumin dhe besoj se do të shkojmë për fitore. Po ekipi Bregallnicës në Shtëpi kanë dalë të gjithë ekipat e lartë në tabel dhe besoj që nuk dhe tjetë e letë, por ne do të atregujmë që jemi, ne jemi kampiona dhe ne jemi Shkupi. Në stadiumin e qytetit në Tetov, ekipi kuqezi që aktualisht mban pozitën e tretë me fitore do të riste gjasa që deri në fund të kampionatit të ngjitet në pozitën e dytë, që realisht do të ishte sukses edhe pse nga Shkëndija gjithmonë pritet më tepër. Normalisht për Shkëndijën çdo ndeshje është e rëndësishme, jo vetëm Rabotniçki, por edhe ndeshje të tjera. Ne do të luftojmë deri në fund që të marrim fitore. Normalisht sepse ne kemi patur ambicie të mbillim në vendin e parë, mirë po ajo nuk u arrit. Tash do mundohemi maksimalisht që të marrim vendin e dytë, të dalim në Evropë. Dhe normalisht për Rabotniçkin do flas pak se është një ekip cilësor dhe kanë lojtar të ri. Katër ndeshje tjera të javës së 30 zhvillohen të dielën. Takohen Makedonia Gjorgje Petrov, Akademia Pandev, Renova Struga Trimlum, Pelisteri Tikveshi dhe Boreci Skopje. Të gjitha ndeshjet fillojnë në ora 17:00. Të krejtë në fund do të ndjekim titujt kryesor të ditës. Kryeministri Dimitar Kovacevski së bashku me kabinetin prezentoi të arriturat në 100 ditët e para të pushtetit. Duke e përshkruar këtë 100 ditësh si qeverisje të vështirë në kohë të krizës, Kovacevski tha se sfida kryesore ka qenë zbutja e shokut nga rritja e çmimeve, ndërsa u zotua se edhe në të ardhmen prioritet mbetet ruajtja e standardit jetësor të qytetarëve. Edhe përkundër refuzimit të kryeministrit Kovacevski për një takim liderësh për dakordimin e mbajtjes së zgjedhjeve, nga VMRO DPMNE-ja shprehnë të gatshëm të negocojnë me ish-kryetarin dhe nënkryetarin e LSDM-s Zoran Zaevin dhe Ratmila Shekerinskën. Kundër zgjedhjeve është edhe BDI-ja. Sipas zëvendës kryeministrit Grubi, zgjedhjet e parakoshme parlamentare mund të mbahen në prill të vitit 2024 së bashku me zgjedhjet presidenciale. Kryetari i Sashkut, Jakim Nedelkov, theksoi se greva në Arsim do të vazhdojë, por siç potencoi, për momentin është në pezullim me kërkesë të Ministrisë së Arsimit. Sqarimi i Nedelkovit vjen pas protestës së disa anëtarëve të sindikatës, të cilët ishin kundër pezullimit të grevës.
E një ditë pas pezullimit të grevës, jo të gjithë nxënësit i rikthyen mësimet. Disa sulme erore ruse goditën kryeqytetin Ukrainas të enjtën, derisa sekretari përgjithshëm i Organizatës së Kombeve të Bashkuara, Antonio Guterres, e vizitoi Kievin për të takuar presidentin Volodymyr Zelensky. Në një fjalim natën vonë, Zelensky e dënon sulmin, duke thënë se ky fakt tregon shumë për qëndrimin e vërtet të Rusisë ndaj institucioneve globale. Këtë është krejt lajmet e përgatitura. Unë një rikujtoj se edicioni qendror i lajmeve është në orën 18:30 minuta. Mirupafshim.